E nisim me cilat janë ato që nuk duhet të mungojnë? Ato që nuk duhet të mungojnë janë shumë dëshmëri. Ne sot kemi anëshuar vetëm 4 bim të cilat i kemi me vete, po që një është një gamë e gjerë, nuk është, janë 10 deri në 15 lule ato që duhet të jenë gjatë gjithë kohës në ambient të brendshme. Këto lloj bimësh kanë dhe specifikën e vet, pra nuk mund të jenë gjatë gjithë kohës bim që mund të përshtatet në ambient me diell apo ambient me hije, pra dritë indirekte, dritë dielli indirekte. Siç kemi të anëshuar në Spatifiliumin, është një bim e cila bën pastrimin e ajrit, është një bim jashtëzakonisht frytëdhënëse në pjesën e pastrimit të ajrit. Është një bim që kërkon dritë indirekte dhe jo dritë direkte nga drita e diellit, pra takotasish kjo është zambaku i bardhë që ne kemi. A, kjo këtu, po. Që kemi dysh. Është një bim që kërkon gjatë gjithë kohës pjesën e dritës, pra dritë indirekte dhe jo takotasi drita e diellit. Është një bim që ka një mirëmbajtje specifike, don një herë në 3-4 ditë ujë. Gjatë gjithë kohë, sepse e tregon dhe vetë fillon dhe varë në pak si gjethet. Me që se mi mbajmë me ujë, jo direkte nga qesma, si s'kemi anëshuar dhe në emision e parë, ujë gjatë gjithë kohës nuk duhet jetë nga qesma, sepse ka klor dhe klor ishë ajo pjesë që bënë prishën e bimës konkretisht. Është një bimë që do njërë në 3 ditë ujë, kur themi njërë në 3 ditë është domosdoshme njërë në 3 ditë, jo njërë në 2 ditë dhe pasaj njërë në 4 ditë, sepse vetë vetë ju bima hynë në stres. A, do me thënë duhet jemi rigoroz në këtë 3 ditë? Gjatë gjithë kohës. Një pjesë e mire e bimve kërkon, në që se themi një në 7 ditë, një në 7 ditë. Nuk bën mirë asë një në 6 ditë dhe asë një në 8 ditë. Do me thënë ta humbasësh ose ta shtosh? Po, sepse në vetë vetë bima kryon atë pjesën se është mësuar gjatë gjithë kohës duke marë tretimin e dur dhe ujtjen e dur, pra që ne japim. Dhe në që se tje ujtë një në 5 ditë, ajo po prap është e te ngopur me ujë, ose një në 8 ditë, ose 9 ditë, ajo po prapë kryen atë pjesën gjatë gjithë kohës. Sa i përket sasisë të pyes, për shkak kjo dosa si të konsiderueshme, se kam dëgjuar që ka bim që duan pak ujë, nuk duan shumë. Shumë e saktë. Gjithë bimët pra në vetvete kanë atë mirëmbajtjen e vet specifike. Aktualisht ne kemi pasaportën e vet për kace që anoncojmë si mirëmbahet, sa dritë duhen, e kanë dhe në vetvete ato, sa dritë duhen dhe ujitja. Normalisht këto duhet t'jesh shumë rigoroz në pjesën e kësaj, pra duhet t'jesh në që se themi, si që thash, ashtu dhe për ujitin, ashtu dhe pjesën se ku mund të anëshojmë bimën. Që se është bimë që kërkon uj, kërkon dritin direkt, dhe jam dritën indirekt. Që se është bimë që kërkon dritën e djelit, dhe jam dritën e djelit. Që se ne kërkom që t'kem një bimë sa më komode, apo sa më të lullëzuar në ambjente tona.